qëndroi shumë pak në Big Brother, kush është ish-konkurrentja që do të rikthehet sërish. Mos haroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Këngëtarja e njohur shqiptare nga Maqedonia e Veriut, Big Mama, emri I vërtetit të cilës është Besiana Mehmeti, u bë pjesë për pak kohë në formatin e Big Brother VIP, por pa pritmas një debat shumë I rëndë midis saj dhe Antonelës u pasua me ofendime dhe fyerje të shumta. Pasi Big Mamës ju kërkua të qetësoj, ajo vendosi të largohi përfundimisht nga gara. E rikthyer në studio, këngëtarja nga Maqedonia ka folur për të gjithë situatën e rëndë. Ajo e ka startuar fjalën e saj duke I kërkuar falje produksionit dhe veçanërisht familjes së Antonelës, por me sa duket këngëtarja ka marrë malli ta vazhdoj rrugtimin e saj. Në një postim në InstaStory në llogarinë e saj në Instagram, ajo ka pyetur ndjekësit, a të futen prap, si thoni. Ende nuk dihet nëse është thjesht një nostalgji e Big Mamës apo produksioni do të na surprizojë sërish me futjen e saj. Big Mama pati një marrëdhënie shumë të mirë brenda shtëpisë me të gjithë banorët, me përjashtim të Antonelës me të cilën pati dhe fërkim shpeshherë, derisa ndodhi ajo që pam të gjithë në studio. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më I madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja njoftimeve më e madhe në rajon.